Po Po them jo, në e, i nuk do, sharje. e, nuk do menim me lepirsa, unë e di se Po ti i ke Albania lëpirsa se të dogji momenti që Albania farsa se milioneri. ro. A je Albania se ndi, o shoku, a je grupi Ore Albania. Albanians Unë gjithmonë do do me jem, let me vlla, nuk i çuna që ndroj. në Albania se nuk shiten për para o figur. Ku i ha kare që ka le, o guq, unë ma shishin rë, flem tokër, flem tokë 80 ditë. Rob shtëpi Sam, Flem tokë. Sami është vetmi që më ka Samit i ndihmuar, më ka shifsha grun mbyth nga moj si doda, ka thënë. Ja shifshin këtë shqiptarët mbyth grun. Ja shifshin këtë shqiptarët grun mbyth që ati njeri. Mos ja Unë sha do të shi gruan, motrën ose jemi do pse? bëjt. Mos sot nesër. Leja Ditën gruan, ditë ka me ta është shi nën me grun, fëmijë. djesa të moриsh avionin Është me më nën taku me New York. fëmijë, vlla, Se leja ti gruan. rren ta kalamajt e Shqipnin. O Zena, faleminderit o zia. Ti rren ta kalamajt e Shqipnisë me pare, i rren ta fëminoqat, e rren ta 2 metra djali i rret në Angli. Po ku ja kari çunave në Angli? Çunat në Angli flen në tavolina, o goq. Ku ja kari morre e përpare. Po me nënë e S'kem motër, ku më e llogë, po s'nita din 80 ditë pa bukur. 21 ditë nita në burg pa hor buk hiç, veç të hor çipsa o shoku. E s'marr ka kari. mojsi se bë- Pa i ka mos bërë të bën, 21 mos të bën këto o shoku. Se të marrin E lek rob të shtëpi, bish, e di lek si të ke marrin. dalë turp, E ka me të ngel për vetëm Zotin. emri Guqir. Se ka me të ngel emri kështu të Po, ene po, shu. si. Live-et njerëm 4 ditë e 21 figurë. ditë, me 21 ditë në burg vlla ke dalë si hort, ka ik qerja, ishe trambur rëpt. Imagjinohet bësh një vit ti rëpt. Ti me bëj një vit burg rëpt e shtëpis. Mad. Me 21 ditë ti ku qerja vlla. Bën burri ashtu rëpt. Që ti ishe agent i madh i Amerikës. Tjerë, jo që personat që kam qenë me to, o shoku, kanë qenë njerëz tjerë, Ke qenë agent, foje jam agent në Amerikë, jam FBI, foje, bëre 21 ditë burg ti ku zari, vlla. Të ka ik zari me 21 ditë, rëp. Imagjinohet bëje ti burgun tim. Shikoj, rëp, s'po kap do të vete nga 21 ditë burg. Thirri mendjes, o Mojsi. në Angli. O shoku, burg anglez. Ore, thirri mendjes, thirri mendjes. Po mos çfarë, harro se çe 21 kam bë ditë. unë aty? Ai kam bë gjë unë aty. Po rri këtu po e shan torë më torë, 21 ditë, shikoj si ke dalë, vlla. Po se ti do lek prej atij o shoku, unë nuk du para atij. Unë Ore, du që nuk të dua vijaj. do, Unë jam nuk dua deshta. lek, unë vetëm dua të rri 5 ditë me Samin. Takoj e o vlla. muar, a kupton? Mirë e ka, Unë nuk thot dua Joni, lek, se unë dua shiva vetëm të motrën rri ty 5 Joni e ditë me peder. Samin, that's I it. ka edhe ti le pjers leksh, repshir. Vetëm 5 ditë duhet rri me Samin, vlla, po të them thirri mendjes. Ke bërë 21 ditë burg, s'po kap dot veten, vlla. Imagjinoje me 6 muaj një vit. Edhe ishe, foje jam agent. Jam agent FBI, foje, jam i madhi shkencëtari kundra sulmave. Me 21 ditë, rob, shiko si e bërë. Ka pe veten, rob, të shtëpisë, man. Dal kesh është, o më vraftë Allahu i Ramazani e kisha Allah që do guq. Dal qëto guq, a jam pa lek sot. Dal O, rob, mos përmend Zotin, vetëm Allahu mos e përmend, rob. Ty të vrau 21 ditë burg, jo me Zotin, rob. Mos u kruj me Zotin, rob. 21 ditë burg ka bërë dëm, Mojsi. Je bërë gati qash, vlla. Imagjinoj ç'a të bën Zoti. Rri mirë. S'kam qenë si ti kriminal o shoku, unë nuk kam bo krime kur në jetën time si kam bo kesh kuj o Sa herë shoku. qajte? Më ka prish Sa herë? muaj. Sa herë përqafove jo stekun duke qarë, më trego të vërtetën. Rë. Thuhet vërtetën sa herë qave, sa herë përqafove jo stekun duke qarë. Ka bo mu hilen edhe me më shumë të gras. Tani iku ai me Po sa herë qave në 21 ditë burg, sa herë po qajem vom. Dallohesh nga sytë që ke qarë. që të pash nonën tuj, ma falni ka i dollar. Mi flir mi bojnë këta 10.000 dollar, e nuk i përulem kuj, e nuk i bam kuj le pjesë o shoku. Për 1.000 dollar, 5.000 dollar. Ti thuj si që është e vërteta, ti ke dal mes 30.000 vetëve. Ore me 21 ditë burg qave vllas, po kap do të veten, dole si horr. Unë po të them, unë s'dua lek, unë vetëm dua të rri 5 ditë me Samin, kaq. Jam gjendje depresive, dua të rri me një shok 5 ditë vlla. Po le qa kap kryqin i kryshtin aty e vlla, 21 ditë burg ike. Me 21 ditë burg. E prap po i jep e vlla, rri mirë. Shoku, se plumi ma mu e ha krejt njerëzit. O, Po plumi, po plumi, bleva vlla, unë po- me lek. Nga tërë këtu në TikTok unë jam i vetmi që po gjuhet me plum plumi vlla, na plumi, na. Plumi, tre në kurriz as well. Ti me 21 ditë burg, rob. Mos harro, moj si, po Ti, ti je mësu nashta me kapun e ju, valla. Lej rahat, rob. Për krime të larta, jo, jo, jo burg hoteli si në Angli, o bish. Isha në biro. Pa i ka do me më tregu ti mua burgën, rob, shiko pak burgjet dhe Londrës e të Anglisë ti, ja, rob. Po, po, la ti për çka kam qenë, po, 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 la ti për çka kam qenë, ne kam. Pa i, o moj si, a pas në herë ti tu fellën in your life. Ta ve lot, vlla, me 21 Po, ditë po, burg dhe i kam qarë bërë lot. marrë, peng marrë, o marrë në Amerikë, marrë në Amerikë. Je si me vra njeri. Dalet në Ti më ba mu çështje mejsh, tu shit cepet pallatit, ka 100 dollar, hasha. Shikoj tani Pa çfarë e po ka pa provoj ma, unë. pa lese Shikoj, se ti vetëm fol e pa shmang vetëm e shmang burgun nga juve spiunat që më futët brenda. Bra, Kam Zia, se vajtur tani unë kam po qenë provoj njeri me normal, marr kam 14 psikiatri vjet që jam të shmang rus, kam ra burgun e burgjeve, fundit. zona si Shikoj. kam, po fellën Na një nuk e ke. doktora ti, zona, emër, po, se na, ke. me emër, na. Na këtu. Na, na, me emër vëlla. Na, me emër vëlla. Me lotër. Mbaje veten na. Okej, fiton ti. Po në krimet në alta si e kërkon në e motit. Po i Ti je misdemeanors, bro, gjoj, ke misdemeanors violation. Gangster vëlla. Nuk po të Po ja them u që jam di- gangster, nuk jam gangster. Po ti po rri këtu, jo do të gjuaj me këtë, jo jam FBI-a, jo jam kështu qave lot për 21 ditë burg vëlla. Tani imagjinoje dhimbja ime 16 vjet. Rri tani vetëm Sami Sami. Vlla, kur unë shava Samin, Samit nisi 10.000 euro në natë. Të ka gjujtu 10.000 euro Sami, vlla. Tjetrit vdekunër, unë s'kam shku mi hedh dot ke mbyth ati mër, unë ja shi fisin se jemi Dubajt, ja shirë ki volet mrenar, jo të mble mu me leka, jo, Nuk, nuk, unë jam, o moj si, Figur. unë jam më i ri se ty, Vlen vlla, jam më i ri, jam shumë më i ri se ty, po unë nuk të respektoj dot, vlla. Ban edhe rolin e të fortit edhe spiun jerë. Ke, ke dy gjërat më të keqe, vlla. Ban edhe i forti e do të vrase plumi e gloki, e pastaj vetë e spionon, vlla. Me 21 ditë burg, rob, shiko si ke dal, bro. Like, rri mirë, vlla, lere rahat, rob, të ka suportuar. Të ka sup, të ka suportuar, vlla, dva, kur e shava unë Samin, dva 10.000 euro, të gjujti 10.000 euro, ti foje, o, baba i TikTokut, o Sami milioneri. E thirrje Sami milioneri, o mirënjofsi, o, o të roft Krishti, foje. Për zot isha përmendur vëlla. Sami e pa gjendjen që isha, edhe thirri atë gocën, Belën, ervi gatovi, mberi gjerat e ika vëlla. Nuk kisha drejt unë t'i shaja ato ashtu, po isha me nerva nga ajo që u shava me Samin vëlla.